Mirë se u gjeni të dashur me të emisionit Familja Ime në shtëpitë tuaja. Shpresoj që të gjithë jeni mirë. Faleminderit shumë që jeni gjithmonë me neve në 10:50 në emisionin tonë çdo të shtunë dhe të diel. Sot do të flasim për përfshirjen e logopedëve në institucionet arsimore, apo më mirë të themi mos përfshirjen, sepse është e mangët prezenca e logopedëve pothuajse në të gjitha institucionet arsimore. Për të folur për këtë temë dhe për shënimin e ditës së logopedisë, e cila do të jetë me 6 mars, sot të ftuar në studio kemi Rifadie Sopi, përfaqësuese e prindërve dhe drejtoreshe kopshtit Yllkat, Liridon Maliqi, drejtori i shkollës Shamil Batalli në Prishtinë, dhe Bardha Kika, logopede, studente në kolegjin Heimerer. Padyshim nuk mungon edhe storet që përgatisin çdo herë gazetarët Majlinda Lapashtica dhe Agnesa Demaj. Por fillimisht është koha për rubrikën tonë të rregull të këshillave. Përshëndetje, jam Valja Popovci dhe jeni me rubrikën e këshillave. Sot do të flasim për yndyrnat, një prej 3 makronutrientëve, të cilat janë tepër të rëndësishme për shkak se na japin energji, janë të nevojshme për formimin e hormoneve dhe membranës qelizore dhe ndihmojnë në përthithjen e yndyrnave A, D, E dhe K, pra yndyrnat të cilat janë të trashme në yndyra. Gjithashtu, ushqimet e pasura me yndyr na japin acidet yndyrore esenciale, të cilat patjetër duhet marrën përmes ushqimit, sepse trupi jonë nuk mund t'i prodhojë dot. Kto janë tepër të rëndësishme për shëndetin e zemrës dhe trurit. Megjithatë, për dallim prej proteinave dhe karbohidrateve, yndyrnat përmbajnë 9 kalori për 1 gram. Prandaj konsumimi i tepërt i tyre mund të shkaktojë shtim të peshës ose konsumimi jo adekuat i tyre mund të paraqesë rreziqe për sëmundje të zemrës. Yndyrnat në ushqim gjenden në 3 forma: yndyrnat e ngopura, të pangopura dhe yndyrnat trans. Yndyrnat e ngopura kryesisht gjenden në ushqime me bazë shtazore, pra në mishin me shumë yndyr, në puter, produktet qumshtit, vezë e tjerë. Yndyrnat e ngopura është mirë të konsumohen në sasi më të ulët, për shkak se konsumimi i tepërt të tyre mund të rrisë kolesterolin ose yndyrën në gjak dhe të paraqesë probleme me sëmundje të zemrës. Në anën tjetër, yndyrnat e pangopura gjenden kryesisht në burime me bazë bimore, pra kryesisht në ullinj, ara, fara, avokado dhe në vajrat vegetal si vaji i ullirit, vaji i lulediellit ose vaji i misrit. Yndyrnat e pangopura është mirë të konsumohen në sasi më të lartë për shkak se ulin kolesterolin e keq në gjak, duke e rritur atë të mirin, pra i parandalojnë sëmundjet e zemrës. Në këtë grup të yndyrnave hyjnë edhe acidet yndyrore omega 3, që gjenden në peshk, në fara dhe ara të ndryshme, dhe janë tepër rëndësishme për shëndetin e zemrës dhe të trurit. Në fund, i kemi edhe yndyrnat trans, të cilat gjenden në margarinë dhe produkte që përmbajnë margarinë. Këto yndyrna janë yndyrnat më të pashëndetshme që ekzistojnë në treg, prandaj duhet të eliminohen komplet prej mënyrës tonë të ushqyerit. Sasia e rekomandueshme e yndyrnave në ditë do të ishte 25 deri në 35 të kalorive ditore totale, pra diku prej 50 deri në 70 gram yndyrna në ditë. Kjo ishte këshilla ime për yndyrnat. Deri herën tjetër, mirupafshim. Pasi që kemi parë rubrikën tonë të rregull të këshillave, jemi kthyer në studio e paralajmërova që do të flasim për ditën evropiane të logopedisë, e cila ka mbetur edhe pak ditë deri në shënimin e kësaj dite dhe aktiviteteve që do të ndodhin kryesisht në kryeqytet do të fokusohemi, por që në këtë emision do t'i kushtojmë rëndësi të veçantë edhe përfshirjes, ose më mirë të themi mos përfshirjes së logopedëve në institucionet arsimore. Mirë se erdhët në studio. Faleminderit shumë për kohën që keni gjetë. Po fillojmë me Bardhën, me që edhe përfaqëson kolegjin Heimerer këtë rast në këtë emision, edhe do të flasim, e thash, për ditën evropiane të logopedisë. Me siguri jeni në përgatitje sipër edhe në fund të gjitha përgatitjeve për shënimin e kësaj dite. Po, kolegja Heimerer tash prej vitit kur ka themelu programin e logopedisë, çdo vit shënon ditën evropiane të logopedisë me aktivitete të shumta, duke përfshirë promovimin e logopedisë si profesion në kryeqytet, ofrimin e
shërbimeve logopedike në shkollat fillore që janë me numër më të madh të studentëve, promovime të librave, sesione me hulumtimet më të reja në fushën e logopedisë. Logopedia si shkencë mirret me parandalem, me identifikim, me trajtimin, vlerësimin e rregullimeve në komunikim, që përfshin rregullimet në gjuhë, në të folur, gëlltitje, zë dhe vështirësitë në të shkruar dhe lexim. Përfshirja logopedeve në shkolla është një mungesë e theksuar, për arsye se shohim nga studentët tanë që shkojnë në praktika që ka një numër të madh të fëmijëve me vështirësi në komunikim dhe që është e pamundur për një kohë sa do të shkurt për me arrit me trajtu ato vështirësi. Po ashtu edhe këshillimi tek mësuesit apo prindërit gjithmonë bëhet nga studentët tanë, por mandej kushtojnë seancat logopedike dhe trajtimi logopedik. Kur e thash fillim përfshirja ose mos përfshirja, kjo ndoshta do të fillojmë të kemi një ndryshim pozitiv, duke marrë parasysh që keni bërë edhe një bashkëpunim Familja Ime me të gjitha institucionet arsimore. Zonja, përveç që ka qenë me vitet tona mësuese, është drejtoreshe kopshtit Yllkat dhe tani është edhe përfaqësuese prindërve. Domethënë i ke prek të gjitha pjesët ku ka nevojë për logoped dhe aty ku me të vërtet vrehet shumë mungesa e tyre. Faleminderit Saranda, po përfshirja e logopedeve në institucionet edukative arsimore duhet të jetë fillimisht prej institucioneve parashkollore, nga se aty e marrin fillimisht hapin tutje për zhvillim, mirë po është faza kur mund t'i vërin defektet apo vështirësitë me komunikim. Mund të themi se jo vetëm logopedet, mirë po kompletimi të gjitha shërbimeve konsulente brenda shkollave dhe institucioneve parashkollore është shumë e rëndësishme, nga se në këtë formë do të kishte me lehtësu vetë funksionimin e punës brenda institucionet, po me një masë të madhe kish me lehtësu edhe identifikimin e rasteve me vështirësitë ndryshme gjatë zhvillimit. Mirë po në këtë rast po flasim për logopedet. Është një çështje me shumë rëndësi. Realisht është edhe shumë e ndjeshme që kërkon një bashkim forcash mes prindërve, shkollës dhe ekipeve të ndryshme të logopedisë. Në këtë formë kish mujt me realizu për me trajtu çështje të ndryshme të problematikave. Ne si këshilli prindërve, realisht jemi një urlidhse mes institucioneve edukative arsimore, shkollave, prindërve, në veçantë i prindërve mes dhe drejtorisë komunale të arsimit. Iniciativa për me gjetë bashkëpunim për trajtimin e temave të ndryshme, çështjeve të ndryshme, ka dalë nga plani i veprimit që kemi hartuar ne si këshill, dhe në këtë formë synojmë të realizojmë objektivat të cilat veç që kemi përcaktuar. Një ndër prej këtyre objektivave të përcaktuara është edhe ndihmesa në trajtimin e rasteve të ndryshme që janë shumë problematike në institucionet arsimore të shkollave tona, edhe të qerteve. Në kuadër të këtyre iniciativave, me plot vullnet, në formë tërmjetësimi, kemi realizuar një bashkëpunim duke gjetur përkrahjen e ish drejtorit të arsimit Jonus Salihaj, kemi realizuar një memorandum me shpresë është nënshkruar një memorandum bashkëpunimi me kolegjin Heimerer për 5 vite, ku kemi mundësi për shfrytëzimin e kapacitetet të këtyre praktikantëve në kolegj, të cilët do të fillojnë praktikën e institucionet tona dhe do të jetë shumë lehtësim i madh, nga se do të ndihmojnë mësimdhënësit në hartimin e planeve individuale me fëmijë. Edhe me lehtë do të trajtohen edhe do të kenë ma lehtë trajtimin e problematikave që kanë të bëjnë me komunikim. Po, është shumë e rëndësishme drejtori, me të jeni në studia dhe njiheni se një ndër shkollat më kreative, duke marrë parasysh që keni aktivitete të shumta, por çka është e veçantë është që keni bashkëpunim edhe me shumë OJC të ndryshme që kanë rëndësi të veçantë secila dhe i shërbejnë për të mirë shkollës. Këtë rast me siguri e keni menduar mirë edhe këtë punën e logopedëve, duke marrë parasysh që në mënyrë nga Ministria e Arsimit nuk është që keni logoped në shkolla, as psikolog nuk e di, a ka në shkollën e juaj ajo. Por kjo është një mungesë e dukshme në të gjitha institucionet arsimore në Kosovë. Po, fillimisht faleminderit për ftesën. Po nisna të kjo e fundit që thatë për psikolog, që të them të drejtën, neve kemi psikolog, kemi 2 herë në javë psikologën, me qenë se ajo plotëson normën edhe në shkollën tjetër Zënel Hajdini. Por që natyrisht që edhe nëse jemi me vetëm 5 nxënës në shkolla, apo të ketë 5 nxënës shkolla, duhet të ketë një psikolog. Pikërisht. Njashtu edhe logoped.
Ndërkaq neve kemi 700 nxënës, ka shkolla që i kanë mbi 2000 nxënës dhe natyrisht nuk kanë logoped edhe pse kanë një psikolog. Fatmirësisht në shkollat e Prishtinës tashmë të gjitha shkollat janë të mbuluara me psikolog, por natyrisht se duhet të kemi edhe për çdo ditë të njëjtit persona. Për shkak se duhet të përcjellet një fëmijë në vazhdimsi. Ndërkaq për logoped, fatmirësisht kemi pas një bashkëpunim me kolegjin QEAP, Hajmerër, tash e 3 vite e gjysme, për afërsisht vitin e kaluar morëm edhe mirënjohje nga ta. Për një bashkëpunim të mirëfillt, për një organizim të mirëfillt, një mikpritje të jashtëzakonshme për studentët dhe për gjithë asistentët, kushdo apo profesoresha, në veçanti me profesoreshën Atigje Zogaj kemi pas një bashkëpunim të mirëfillt në aspektin profesional dhe për të targetuar problemet tona të cilat i kemi brenda shkollës dhe natyrisht për të munduar që t'i zgjidhim ato probleme përmes studentëve të cilët janë të vitit të tretë apo të vitit të fundit të studimeve të tyre. Kjo na ka lehtësuar jashtëmase dhe natyrisht jo që e kemi vrejt, po kthejna pak edhe të pyetja juaj që shtruat, jo që e kemi vrejt përmes bashkëpunimit me organizata të ndryshme, po që nga fillimet e studimeve tona që jemi në arsimim, ose kush është i përfshim në arsim, e din rëndësinë edhe të psikologut edhe të logopedit. Dhe natyrisht që të dyjat e kanë rëndësinë e barabartë, sepse në çdo shkollë, kudo qoftë nëpër botë, kemi fëmijë të cilët kanë nevojë për ndihmë profesionale apo për shërbime profesionale të tilla. Ndërkaq neve kemi mbi 7 fëmijë të cilët janë trajtuar vazhdimisht nga kolegji, nga përfaqësuesit e tyre, dhe të cilët shumica prej tyre kanë pas përmirësim, dhe nëse është dash një shërbim apo ndihmë më shumë profesionale, të paktën na kanë udhëzuar, dhe kjo është ndihma kryesore, që duhet të shkojnë tek logopedi profesional që ekziston brenda QKUK-s, i cili logoped pas një pagesë mund t'i trajtoj këta fëmijë. Dhe pas një kohë, dhe thot pas 2 muaj trajtimi në QKUK, ata persona pastaj kanë filluar edhe të shprehen më lirshëm, edhe të mos jenë me atë problem në të nxënë apo disleksi dhe kështu me radhë kemi vrejtur që është jashtëzakonisht e nevojshme që të jenë edhe ata të barabartë në të nxënë, në të shprehur, në të komunikuar, në të dëgjuar e kështu me radhë. Siç e thatë edhe më herët, kjo problematik fillon të trajtohet nga mosha 4 apo 5 vjeçare dhe natyrisht neve kemi fëmijë në shkollën tonë prej moshës 5 vjeçare dhe prej aty fillojmë identifiku përmes mësuesve të shkëlqyera që i kemi në shkollën tonë se çfarë probleme apo ku i kanë ngjecjet nxënësit tanë. Dhe me njerë pas, me kontakte që i kemi me QEAP-in, vinë edhe studentet e tyre për t'i trajtuar, dhe nëse nuk kanë probleme më madhore që t'i orientojmë apo t'i referojmë tek QKUK-ja, atëherë na kanë lehtësuar dhe ju kanë ndihmuar jashtëmase edhe prindërve edhe nxënësve. Dhe kjo është një ndihmë shumë e madhe dhe natyrisht që duhet të përfshihen logopedët nëpër shkolla. Jo vetëm logopedët, po edhe psikologët për çdo ditë, edhe pedagogët. Sepse nuk kemi pedagog mbi 90% të shkollave të Kosovës. Në gjeneratën tona dile pedagog kem pas, po kjo ka filluar një ndryshim për të mirë. E tha drejtori që 4-5 është faza më e nevojshme, edhe pse kjo nuk konsiderohet vetëm këtë fazë, nevojë ka gjithmonë një fëmijë, aty fillon, po. Probleme dhe nga aty duhet kur të identifikohet probleme të filloj trajtimin. Ju keni mbushat e tilla shumë në kopshtin e juaj dhe tregom deri më tash e keni bashkëpunimin me Kolegjin e Ime, por deri më tash si ja keni dalë? Ndoshta u dashur prindrit special me shku privat dikon për trajtime tilla. Po, realisht vështirësitë e para i vrejnë edhe prindrit në familje, mirë po i vrejnë edhe mësuesit ose edukatorët konkretisht. Edhe në bashkëpunim me të dyja palët jemi mundu me një aspekt me trajtu butësisht, edhe pse nuk janë ekspertët asaj fushë, mirë po me forcat e veta, me dijenin e vet janë mundu me realizu një trajtim të duhur të problematikës, se më varet për çfarë natyre ka qenë. Mirë po ka shumë familje të cilat konsiderojnë se në këtë fazë ku jemi tash, fatkeqësisht mungon edhe vetdia publike edhe shumicën e raste fshihen ato problemet me cilat mund të kenë fëmijët e tyre. Edhe ne si këshill edhe në këtë aspekt kemi punu në këtë drejtim, kemi planifikuar aktivitete të ndryshme të cilat kanë të bëjnë me vetëdijsimin e prindërve
për paraqitjen e rasteve me vështirësi të ndryshme të fëmijëve të tyre. Mirë po, do të fillojmë shumë shpejt me t'i realizojmë në përshkolla, qoftë përmes pyetësorëve, intervistave të ndryshme, duke pas gjithmonë për bazë bashkëpunim me Kolegjin Hajmerer, në mënyrë që do ta ndihmojnë të identifikojmë vështirësitë me cilat shfaqen zakonisht, masive që është fjala te logopedët në këtë drejtim, dhe me pas shohim alternativa për zgjidhjen e këtyre problemeve, trajtimin e tyre tutje. Borda, është shumë rëndësishme kjo, përveç që përfitojnë shumë kopshtet, fëmijët, shkollat, prindrit në këtë rast, duke mos kërkuar ku janë e kus janë logopedet i gjenë, në këtë rast përfitojnë edhe studentët e kolegjit, sepse praktika është diçka krejt tjetër me teorinë, edhe aty e mësojnë edhe më mirë komplet këtë rënjësisht, të themi, rolin e logopedisë. Studentët gjatë praktikës përfitojnë shumë me aktivitetet, me shërbimet, theme, që i zhvillojnë me fëmijët me vështirësi në komunikim. Studentët gjatë praktikës shohin, mundohen me identifiku ose marrin prej mësuesve apo edukatorëve fëmijët të cilët kanë vështirësi më të theksuar, që kanë mujt edhe edukatorët me identifiku. Gjithmonë në konsultim me logopedët që janë në kolegj, takimin ka një herë në javë, edhe konsultohen për aktivitetet cilat kanë mi realizu. Me u lidh me pjesën e zhvillimit ose pjesës ku do të mu shqetësu, kjo lidhet me intervenimin e hershëm. Për këtë arsye, roli i logopedisë si në institucione, si në kopshte, institucione parashkollore dhe në shkollat fillore është i domosdoshëm. Pasi që luan rol të rëndësishëm në intervenimin e hershëm që përfshin parandalimin. Tek pjesa parandalimit është vetëdijsimi i qytetarëve për rolin e logopedit, promovimi i logopedisë si profesion, edhe trajnimi, edukimi i qytetarëve ku përfshihen prindrit, edukatorët, me informacione më të hollësishme për llojet, format e vështirësive, çrregullimeve, shenjat paralajmëruese. Në këtë pjesë tash e dim që mënyra e jetesës ka ndryshuar, teknologjia është duke u përdorur me një nivel më të lartë, edhe punësimi i prindërve, koha më e shkurt e kaluar me fëmijët. Kjo mandej ka rezultuar me ngritjen e shqetësimeve të prindërve për zhvillimin e komunikimit. Për këtë arsye, prindrit duhet sa më shumë të komunikojnë me fëmijët, edhe me shmang komunikimin si bebe. Po ashtu këto luan rol të rëndësishëm edhe vijimi në kopsht, ku fëmijët me socializim arrin edhe stimulimin e të folurit me bashkëmoshatarët. Pikërisht, edhe i te kalon atë vështirësitë ndoshta që nuk i kanë praktikuar për shkak të mungesës së rrethit ose kanë qenë gjithmonë të izoluar. Pra faza parandalimit është faza primare dhe shumë e rëndësishme. Në Amerikë shohim kanë një kusht primar që $1 i shpenzuar në parandalim i kursan $100,000 që ishin shpenzu në trajtim. Do me thonë kjo e tekston rëndësinë e parandalimet. Po, me që përmende metodat e funksionimit të vendeve tjera, gjithmonë Agnesa kujdeset që më na sjell frymen e vendeve tjera. Patjetër, njerë kemi bën një përmbledhje të disa prej shkollave dhe disa prej kabineteve që bëhen pikërisht për të stimuluar fëmijët cilët kanë më shumë nevojë për praktika të tilla. Në të kaluarën, logopedët dhe mësimdhënësit kanë pasur tendencë që të punonin të pavarur. Sidoqoftë, duke qenë se metodat e të mësuarit kanë evoluar, edhe metodat e trajtimit logopedik kanë ndjekur këtë evoluim. Këto metoda më të reja të thonë që do t'jetë më shumë ndërveprim ndërmjet dy profesionistëve se sa që ka qenë më herët. Mos ju friksoni këtyre ndryshimeve. Fillimisht duhet krijuar një lidhje miqësore mes logopedit dhe fëmijës, në mënyrë që i voglit të ndihet sa më rehat. Ai duhet të njohë interesat e fëmijës dhe të di se çka e tërheq më shumë, në mënyrë që të zgjojë interesim më të madh për të folur. E për nxjerrjen e tingujve, ka shumë metoda të ndryshme, por sipas studimeve është vërtetuar që suksesi më i madh arrihet në natyrë. Ndërkohë, një tjetër formë e cila ka rezultuar me shumë sukses është edhe përmes animacioneve. Fëmijët zgjedhin karakteret e tyre të preferuara dhe duke i dëgjuar ata, fillojnë të kopjojnë fjalët e tyre.
E kemi parë materialin që ka përgatit Agnesa, ndërkohë po kthehemi në studio për të vazhduar të flasim për rëndësinë e logopedëve. Disa herë Familja Ime ka folë dhe i ka dhonë vëmendje të plot logopedëve, sidomos mos përfshirjes, me që në këtë rast më shumë mund të flasim për mos përfshirje se sa përfshirje. Por ky bashkëpunim me Ime që do të zgjasë 5 vjet, a ka filluar të zbatohet, a ka filluar të ketë sukseset të vetë ato shkëndia që diçka e mirë po ndodh? Nuk ka shumë kohë, prej kohës kur është nënshkruar marrëveshja me kolegjin dhe drejtorisë komunale të arsimit. Mirë po konsiderojmë që nga java e ardhshme, nga dita e hënë, shumë shpejt do të fillojmë me shpërndarjen e praktikantëve në shkolla, ku aty kemi numër më të madh. E kemi një shifër që është e përafërt duke filluar prej nivelit parafillore prej qerdheve, në shkolla fillore dhe të mesme, që është diku rreth 500 fëmijë që janë me vështirësi të ndryshme në institucionet të ndryshme. Po, në shkollat tona, në shkollat dhe qerdhat tona, do të thotë janë diku rreth 500, mirë, po nuk është shifër e saktë. Dhe në kuadër të kësaj mendojmë që sipas nevojave të shkollave, në bashkëpunim me këta të kolegjit, do të bëjnë shpërndarjen e praktikantëve. Po, me që i përfaqësuese edhe prindërve, me siguri dinë edhe ato shqetësimet më bazike të tyne, a i kanë të ditur rëndësinë e logopedëve kryesisht prindrit? Po, veç e përmendet që tu e pas për bazë shqetësimet të cilat adresohen tek ne. E din vlerën edhe rëndësinë. Po, e din vlerën e rëndësinë, mirë po lëndë shumë për të dëshiruar dhe në kuadër të kësaj, neve që kemi planifikuar aktivitetet që mendojmë të funksionojmë dhe të realizojmë me prindrit të shkollave të ndryshme, me qëllim vetëdijsimi për rëndësinë e logopedit, po të psikologëve, e të shërbimeve tjera, konsulente që janë në shkolla, në mënyrë që realisht kur të kompletohen këto edhe shkolla do të fuqizoj edhe ma te për parimin e gjithë përfshirjes, sepse për pos trajtimit kërkohen edhe, për pos identifikimit kërkohen edhe trajtim më tutje edhe në fazat të ndryshme të jetës, jo vetëm në qerdhe, po edhe në nivellet të tjera të zhvillimit. Po, drejtor, deri në këtë kohë kur s'ka ekzistuar ky bashkëpunim i mirë, se mu po më tinglon shumë i mirë, po shpresojmë që do ta ketë edhe efektin e tij pozitiv. Në momentet kur keni pas shqetësime të ndryshme me fëmijë apo kërkesa të prindve, si ja keni dalë? A keni menduar ndoshta përmes mësimdhënësve me bën një trajtim me kapacitet juaj apo? Po, në kohën kur nuk kemi studentët e qapit, atëherë neve gjysmëvjetorin e kaluar kemi marrë një iniciativë në bashkëpunim me një logopede që ka emrin Afërdita Dragaj dhe një psikologe Shqipe Vitia që të vinë vullnetarisht të mbajnë një fushat sensibilizuese që ka zgjatur rreth 3 orë edhe për rëndësinë, jo, tani kronologjikisht shkojmë, edhe në aspektin e psikologjisë për të vetëdijsuar se çfarë roli ka psikologu në shkollë apo edhe psikologu klinik jashtë shkollës, edhe çfarë roli ka në anën tjetër logopedi. Neve e ftuam parlamentin e shkollës ku janë gjitha këshillat e shkollës. Është këshilli i nxënësve, këshilli i mësimdhënësve dhe këshilli i prindve që ishin rreth 100 persona prezent dhe 2 profesoresha të nderuara proklamuan këto profesione duke paraqitur përmes slajdeve, përmes hulumtimeve të tyre, përmes hulumtimeve të ndryshme botërore, rolin dhe rëndësinë e këtyre 2 profesioneve. Dhe natyrisht, pastaj, në fund, kishte interaktivitet, kishte mundësi edhe diskutimit, që aty prezent ishte një prind i cili ka fëmijë në klasën e 6 dhe e kuptoi saktësisht se ka mundësi të trajtoj edhe me tutje, jo vetëm t'i pret studentët brenda shkollës, dhe aty e kuptoi që është pa pagesë shërbimi i logopedisë edhe në QKUK. Natyrisht se ka edhe logoped privat, por që mirë do t'ishte që të shkojnë dhe t'i marrin këto shërbime profesionale edhe në QKUK. Kështu ka rrjedhë kjo, do të thotë, dhe në momentin kur neve i kemi mësuesit të mrekullueshme të cilat i identifikojnë dhe bëjnë kërkesë tek ne, pastaj neve kemi në komunën e Prishtinës edhe ekipin për gjithëpërfshirje i cili i trajton rastet e fëmijëve me nevoja të veçanta, specifika të ndryshme të cilat kanë, por që ata shkojnë sipas prioritete. Fillimisht shkojnë me hartimin e planit individual për fëmijë të cilët janë të hendikepuar, pastaj për fëmijë të cilët nuk kanë dëgjim të mjaftueshëm, e kështu me radhë, thotë në bazë të prioriteteve do të vijë koha që ti trajtojnë dhe të bëjnë një
plan individual edhe për fëmijët të cilët kanë pengesa në të folur, në të shprehur, në disleksi e kështu me radhë. Natyrisht se planet individuale, jo profesionale, me shërbime profesionale të cilat janë GTK-ja, i bëjnë edhe mësimdhënësit tek neve dhe natyrisht merren me mësimdhënie të diferencuar për brenda orëve mësimore, sidomos tani me kurrikulën e re, kur jemi të obliguar natyrisht të punojmë me mësimdhënie të diferencuar, por që neve që nga viti 2014 kemi filluar dhe jemi duke munduar të punojmë në këtë mënyrë, duke zbatuar metodën learning by doing. Dhe tash kemi mësuesit të cilat punojnë në këtë mënyrë, bëjnë plane individuale për mësimdhënie të diferencuar, kemi ekipin gjithë përfshirës të komunës apo drejtorisë komunale të arsimit, pastaj kemi studentët dhe profesorët apo asistentët e QA-pit dhe në fund kemi disa personat, të cilat siç e përmenda, psikolog apo logoped, të cilat mbajnë trajnime apo fushata sensibilizuese brenda shkollës sonë që ju ndihmojnë për vetëdijsim në këtë aspekt. Do të thotë në vazhdimsi mundohemi që t'i trajtojmë të raste me forma të ndryshme dhe punën kryesore e bën psikologja e shkollës Albana, e cila punon në baza të rregullta, edhe me këshillin e nxënësve, edhe me këshillin e mësuesve, po edhe me të arsimtarëve me të cilët diskuton në vazhdimsi për nevojat dhe specifikat e nxënësve të cilët i kanë ata. Me siguri Kolegji Ime për vitet e tona ka bo dhe bashkëpunime tjera, në herë pasire kemi pas në emision, por kjo me që do tjetë me gjitha institucionet do të përfshin komplet Kosovën, teritorin e Kosovës, apo e keni bërë vetëm me kryeqytetin? Me kryeqytetin është fillimisht, për ndryshe edhe me vend qytetet tjera ka marrëveshje, bashkëpunime individuale, po pa e përfshi edhe drejtorinë komunale të arsimit. Ne kemi mendu edhe para se me fillu bashkëpunimin me komunën e Prishtinës, me ofru shërbim patronazh logopedik. Çfarë do të thotë? Kjo është që me përfshi 4 deri në 5 logoped në çdo qytet, që të paktën me mbulu pjesën e kopshtit, edukimin parafillor edhe klasit e para. Kjo kishte ndihmu madje edhe në planifikimin, ndërtimin, po mendoj, të planifikimit të planit individual për fëmijët me nevoja të veçanta. Ku madje ja kishte shtetësu edhe mësuesës apo edukatorës, edhe kishte në mënyrë indirekte me edukimin e mësuesës, kishte mujt me ngrit kapacitetet tek fëmijët. Për këtë arsye, kolegji gjithmonë mundohet me realizu sa më shumë marrëveshje, bashkëpunime që m'ja lehtësu edhe edukatorëve, po edhe prindërve për trajtimin e fëmijëve me logopedi. Drejtori vetëm e cekit që edhe në QKK ofron shërbimet logopedike. Fatkeqësisht është një numër shumë i vogël i profesionistëve, ku janë për momentin vetëm 3, dhe ushtrojnë detyrën e tyre në kushte jo mjaftueshëm të mira për me realizu seanca logopedike. Ndoshta kishte qenë mirë edhe aty kolegjit të dërgojnë ndoshta mos e disa mjete ose diçka. Pasi që studentat edhe aty mbajnë praktikë përveç institucioneve arsimore dhe në ato shëndetësore, në organizata dhe në shoqata, mundohen sa më shumë me jap kontribut edhe në QKK, edhe në institucionet arsimore. Por jo vetëm kaq, në fillim të emisionit e përmendëm që do të shënohet Dita Europiane, një ditë simbolike, sepse unë po besoj që të gjithë ju, jo vetëm juve që ju kam studiu, po të gjithë ata cilët janë përgjegjës për një zhvillim të drejtë të institucioneve arsimore, të keni ide sa më kreative që fëmijët të rriten sa më mirë dhe pa mungesën e këtyre profesioneve kaq të rëndësishme për ta. Por të ndalemi pak për shënimin e kësaj dite simbolike, çfarë jeni duke bërë? Tash për këtë vit kemi disa aktivitete mjaft të rëndësishme dhe të mëdha, duke filluar me ofrimin e vlerësimeve dhe këshillave logopedike në shkollat fillore në Prishtinë. Është në shkollën Çamil Patualli, në shkollën Senel Hajdini, Fajkonica dhe Ismail Qemajli. Pastaj vazhdojnë me marrëveshjen studentët, praktikantët që kanë me shku në shkollat fillore në Prishtinë. Së dyti do të bëhet promovimi i librit të parë për logopedi në gjuhën shqipe me datën 5 mars dhe pastaj me datën 6 mars është rrjedh diskutimi për përfshirjen e logopedëve në institucione arsimore, ku do të jenë pjesë politikbërësit, mësuesit, prindër, edukator, nga drejtoria komunale arsimit po ashtu dhe studentët. Dhe do të jetë aktiviteti në shesh ku studentët tanë kanë përgatit
produkte të ndryshme, aktivitete të ndryshme, të cilat do të shiten dhe me të hollat e mbledhura do të shkojnë tek një shoqat apo një organizatë jo qeveritare që nuk ka kushte mjaftueshëm të mira për realizimin e seancave. Disa prej këtyre këto produkte dhe të gjitha aktivitetet tjera që i përmendi Bardha, ne i kemi sjellë në story për me pa edhe shikues se çka pritet me ndodh me datën 6 mars, ku edhe shënohet dita evropiane e logopedisë, kështu që i shohim disa prej tyre. Gjashtë marsi ndryshe e njihet edhe si dita evropiane e logopedisë. Edhe në Prishtinë, si në vendet të tjera, do të shënohet me aktivitete të shumta. Familja Ime për vite me radhë shënon 6 marsin ditën evropiane të logopedisë, si edhe vite paraprake edhe këtë vit kemi organizuar një varg aktivitetesh që do të shënojnë këtë ditë. Do fillojmë aktivitetet me datën 4 mars, që kemi vlerësime edhe këshillime në shkollat e komunës Prishtinës, ku logopedet e kolegjit do të bënë vlerësime për fëmijët e klasave prej të parës deri në të pestën, edhe do të japin këshillime për mësimdhënësit edhe për prindërit që do të jenë prezent. Shkollat që kanë përfituar nga kjo janë shkolla fillore Ismail Qemajli, është Çamil Batali, Zenel Hajdini edhe Faiku Nica. Me datën 5 mars kemi promovimin e librit partë logopedisë, i cili do të jetë bazat e logopedisë klinike nga profesori Mulajm Koachka dhe Ana Popovska. Me datën 6 kemi një tryezë diskutimit për rolin e logopedit në shkolla, ku do të jenë prezent, shumë aktorë të shkollave, DKA-t e shumë tjerë që kanë bëjnë me rolin e logopedit në për institucione shkollore. Të njëjtën kohë do të prezantojnë edhe hulumtimet më të mira nga studentat e kolegjit Hajmerer. Të gjitha këto punime do të shiten dhe të holla do t'ju dedikohen fëmijëve me autizëm. Është viti i tretë që na bashkërisht me studentat bëjmë aktivitete ndryshme që stimulojnë komunikimin edhe vështirësinë në komunikim, dhe të njëjtat ekspozohen shesh, edhe këtë vit kemi vendosur që të shitën. Sa do me thonë mirë vullnetari na të punu për aktivitetet ndryshme, kryesisht që lidhen do me thonë me logopedin, edhe kjo do me cek që është krejt mirë vullnetare, do me thonë se cili po tregon një entuziazëm të madh për punime, edhe këtu i kemi disa nga punimet, për shembull kjo është që ka me u përdor me fëmijë të moshave të ndryshme për alfabetin edhe për shqiptimin e drejtë. Faleminderit shumë që jeni ende me emisionin Familja Ime, jemi duke folur për përfshirjen apo edhe mos përfshirjen e logopedëve në institucionet arsimore. Jemi në pjesën e fundit të emisionit, kanë mbetur dhe pak ditë deri në shënimin e ditës evropiane të logopedisë, një ditë e cila do të shënohet me këto aktivitete që i pam edhe përmes storys së majlindjes, por që do të jetë edhe një nismë e mirë e këtij viti me aktivitete tjera shtesë, sidomos ky bashkëpunim i 5 vjeçar me institucionet tona. Zonja Rivadie, po ndalemi për fund krejt e the që do të fillojmë dhe ende nuk kanë filluar të dijen sukseset e gjithë këtij bashkëpunimi, por pritshmëritë e edukatorëve, prindërve, ka një bashkëpunim të mirë për të krijuar këtë trekëndshën e suksesshëm së bashku me logopedet e kolegjit. Po, gatishmëria ekziston çdo herë, edhe është mirë prit ky bashkëpunim, sepse kjo veç ka dalë
veç ka dalë prej kërkesave të prindve, prej shqetësimeve të tyre, edhe fatmirësisht është që kemi arrit të arrim këtë marrëveshje dhe ta nënshkruajmë për një kohë kaq gjatë që konsiderojmë se do të jetë e vazhdueshme. Mirë po kishëm me kërku nga strukturat shtetërore realisht ta rregullojnë infrastrukturën ligjore të përfshirjes së shërbimeve në shkolla, qoftë të logopedeve, të psikologëve, pedagogëve, sociologëve, gjitha fusha tjera që konsiderojmë dhe që janë shumë të rëndësishme për mirë funksionimin e punëve në institucionet edukative arsimore. Po, drejtor, me që prindrit që po na ndjekin me siguri janë kurreshtar të dinë edhe krejt mënyrën se si e keni menduar këtë bashkëpunimin me kolegjin, do të jetë kjo brenda orëve mësimore, do të kenë një zyrë të veçantë për trajtimin e këtyre fëmijëve? Po. Tash e 3 vite e gjysmë, zakonisht i kanë 2 dhoma të veçanta brenda shkollës sonë, në të cilat nuk ju pengon askush dhe i kanë ekskluzivisht vetëm për vete, dhe gjitha këto aktivitete zhvillohen pas procesit mësimor të rregullt. Natyrisht, neve kemi vetëm një ndrim brenda shkollës sonë dhe kemi hapësira të mjaftueshme edhe në aspektin kohor, po edhe infrastruktural që t'i përfshijmë. Natyrisht, presim një bashkëpunim shumë të mirë kësaj here dhe për të shënuar ditën me rëndësi, por që edhe të kontribuojmë edhe të ngrisim më shumë vetdijen rreth rëndësisë së logopedëve. Këtë vetdije natyrisht nuk e kemi pas deri në vitet e fundit ku kolegji Ime ka filluar dhe së punuari me këtë drejtim dhe është duke punuar jashtëzakonisht mirë me studentët e tyre, të cilët po dalin jashtëzakonisht profesional, me qenë se edhe po që se i shohim që janë student, ata po kanë ndikim tek fëmijët që të mundohen të flasin shkronja të rrjedhshëm apo të shprehen rrjedhshëm, dhe kjo për mua ka shumë rëndësi, sepse jo çdo herë kemi mundësi kohore me 35 apo 36 nxënës në klasë të merremi me secilin veç edhe në aspektin logopedik, me qenë se ekziston tashmë ky profesion, dhe shpresojmë që do t'ja dalim sikur herave të tjera, edhe me fëmijët e veçantë të cilët kanë nevojë, edhe me studentët dhe organizatorët e kolegjit, po edhe me mësuesët dhe mësimdhënësit tanë, me të cilët i kemi edhe dhomat e veçanta, po ndoshta do ta kemi edhe një fushat nga profesor të ndryshëm tek mësimdhënësit pa prezencën e fëmijëve, që të flasin edhe më shumë dhe debatojnë me ta, që do ta ngërthente apo do ta plotësonte edhe më shumë vetëdijsimin apo sensibilizimin e rolit të logopedit në shkolla. Bëj apel për fund që së paku vitin e ardhshëm të ndahet buxhet i veçantë për logopedet të përfshihen nëpër shkolla dhe institucionet e tjera, duke pas parasysh që kemi jashtëzakonisht nevojë për ta. Po duke qenë se jam rrjedha të këtyre veçëve dhe di që numri vullnetarëve shtuar shumë edhe studentët rinjët janë shumë optimistë dhe kanë energji shumë pozitive për të përgjigjur pozitivisht krejt këtyre thirrjeve vullnetare, po besoj janë përgjigjur gjithë studentat në kolegjin Ime për këto bashkëpunime dhe këto punë vullnetare. Studentët janë mjaft entuziastë për me apliku njohuritë e tyre teorike në pjesën praktike, me u lidh me pjesën e kabineteve logopedike ose klasave dhomave. Nuk janë materiale shumë shpenzuese, mjafton një klasë me një hapësirë, kushtet hapësinore me konë sipas standardit profesional. Materialet edukative të u bazu në moshën e fëmijës, edhe aparatet e të folurit që janë për zbatimin e terapisë. Do me thonë nuk janë që kushtojnë shumë, edhe duhet me konë edhe si shembull marrëveshja me DKA në Prishtinë edhe për komunat tjera. Studentët përgatiten nga profesorë ndërkombëtar që janë profesionistë të fushës me një bagazh shumë të madh profesional edhe me përvojë të madhe në klinikë. Studentët janë mjaft entuziastë me fillu pjesën praktike, gjithashtu edhe gjatë kohës kur mbajnë praktikën, vazhdimisht kanë kërkesa, a mundemi me vazhdu, edhe kuptohet me bashkëpunim me institucionet, disa studentë edhe vazhdojnë me një fëmijë apo me shku 2 herë në javë në ato institucione. Faleminderit shumë për këtë informata dhe për kënaqësinë që na jep mesazheve në studio, se gjithmonë mësojmë diçka të mirë prej juve. Faleminderit shumë edhe që jeni shembull i mirë për shoqërinë, sepse kjo komuna të tjera po besoj që po na shohin të marrin shumë nga kjo që folëm edhe të marrin një shembull të mirë edhe të fillojnë ta praktikojnë këtë. Faleminderit shumë edhe juve me që jeni me emisionin Familja Ime. Vazhdoni të na shkruani për tema që ju mendoni që ne duhet i trajtojmë në këtë studio. Deri në takimin tonë të ardhshëm, ju mirëmbëjtje.